Jemi në Elbasan. Elbasan i bukur, Elbasan. Aty ku është origjina e Artemis Senjës. Dhe e dikujt tjetër, Mateo Borri. Do pyesim për Mateon? Po dhe për shumë të tjerë, Miri Selin, Rogert dhe të të gjithë me radhë. Hajde. Elbasani, are you ready? Dua të të pyes për Mirin dhe Selin të cilët janë ndarë dhe u, u nda dhe shtëpia në dy grupe. Ti anën e kujt mbron? Selinës. Pse? Mendon që ka tepru Miri? Po. Ka treguar që ka ndjenja? Po, po. Mendon ti që ka ndjenja ai? Po. Është dhe xheloz. Është xheloz për Gimbën. Po. Si të duket Rogerti në lojë? Lojtar i fortë në fakt. A nuk e tepron ai me ofendime thua? Me raste po. Apo ju këtej nga Elbasani ofendoni nuk pyesni. Ja, ja. Ça mendoni për Rogertin? Rogerti? Ha? Robi më keq. Pse? E, e tepron ai me ofendime? Mateo është më i mirë. Mateo? Po Mateo bën lojë me Brikenën, nuk e do vërtet. Po tash e Po, do. po si si thua, si është thua për bukur, a? Mateon? Mateo është nga Elbasani, e kemi patriot. Po pra atë dua thash. Atë do. Atë do pra, është Thash se shau Mateo. Mateo unë. Mateo është vllai shokut tim, vllai çunit tim. Vllai çunit tim. Mateo është vllai shokut tim, vllai çunit tim. Ne shkojmë. Po, ha, po na trego pak si është Mateo si si natyrë njeriu. Tip i qetë. Tip i qetë. Po bën lojë ai apo po tregohet vetvetja aty brenda? Ai ashtu është. Ashtu është, ë? Çun i mirë. Po. Dhe donin ata të shtëpisë Mateos Nuk Brikenën si nusi? nuk janë për njëri tjetrin faktikisht. Nuk janë. Çfarë nuk janë? Nuk janë për njëri tjetrin. Pse? Është tip i urtë, tip i qetë. Ndërsa Brikena është pak më e hedhur thua. Kërkon, është më hedhur. E pesi e përqafon ajo atë? Ja të ta bëjmë pak unë dhe misi kështu. 2 kilometra larg e Për, përqafon. për ja, që përqafova. Mm. Gjas me kot sa për të largojnë që e përqafova. Çfarë të them, unë nuk e di. unë. Shiko. Ju nga Mua një Elbasani keq- si përqafoni? Mu, mu në nga Elbasani. Hë. Po një njeriu që do e ngre E përqafon. Për Rogerti po e tepron brenda në shtëpi apo Nuk i shohim të keqen nana Po i fare. shihni, shihni, çfarë shikoni A, si të shtunat dhe të çikë- martave ju? Shohim tjerat. Ja. Ka Çfarë shikoni ju tjetër. në Elbasan? Kon koncerte, koncerte shohim. Koncerte? Jeni artista ju? Neve na duken si Big Brother dhe ajo përputhja, bu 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 përputhen nga pa dy. Janë emisionet më të fëlliqura. Rogerti e tepron apo jo? Ku do ikim? Hajde ikim bashkë. Ikim kërpuse, do ikim banka Po kërpuse. ja 2 minuta, 2 minuta. Rogerti është djalë i mirë apo djalë i keq? Simpati, shumë. Simpatik. Shumë simpatik. Wow. Shumë pa- më pëlqen si. Të pëlqen? Po, më pëlqen. E jashtëzakonshme. E njeh Mateon ti? Po unë e njoh që e kam parë kështu në Big Brother. Ah, në Big Brother, Se nuk- thash nuk mos e njihe Jo, kështu. këtej nuk e nuk e njoh. Me Brikenën apo bën lojë ai, po e do vërtet thua. Po si po si po Ka sollon si si majmune. Si mund ta thuash këtë është alamet E, goce? e keni parë si përqafohet Mateo me Brikenën kam ja parë kam kështu. parë që Nga që larg. pu- që puthen ai. sot. Jo, puthjen sa puth ato. Unë kam më inat atë Mirin është. Miri Ah, pse? edhe unë. Jo, unë e kam shumë inat. Miri dhe Selin, ça mendon? U Selina ndan. është goca më e mirë që ekziston. Absolutisht, Edhe bravo. mund, mund të fitoj atë Big Brother. Big A Brother, thua? po. Po pse u ndan? Ça ndodhi? Ai e dëgjoj ti. Ai ai Miri ishte maskara fare. Pse? Ça bëri? Bëri sikur e donte. Ai se më fal për shprehjen ai ai ja kam gocën time ja ashtu e përkëdhel. E përkëdhelte ashtu. Po, pra, po. Po Miri u bë pjesë e grupit Rogerti tani që shaheshin, ofendoheshin. U bën bashkë me armikun. Ata mund të bëhen bashkë, ata janë me Ogerti, Miri, ata janë edhe një ka dalë edhe ai plaku se pleq jemi të gjithë. Tani. Tani. Tani, që është- ata janë budallë fare, heq fare nga viza. Shife si e përqafon ajo, kështu. Kështu. Tani të përqafoj tjetrin me 2 metra distancë? Përqafimi si është ashtu, po ashtu e ndjen tash për momentin ajo. E ndjen Do me Se afrohet? nuk i kanë dalë flutrat ke stomaku. Kur ti dalin flutrat, Do atëherë afrohet ajo. thua avash Do avash. afrohet, do afrohet. Të bëjmë një do afrohet. parashikim kur mendon që do i dali flutra parë. Masi të dalin ato nga bigu. Shiko, aty del flutra e fundit. Jo, e Masi- para. Unë kam se po dole nga bigu s'ka as flutra, as krimba, as gjë tjetër. Jo, jo, që jo, dali. se ka, ka. Ka, Që shu ka. Pranohen. Po fëmijë për shembull, Si fëmijë? të bëjnë ku di unë i fëmijë nga Bëjnë dashuria. beb. Po të s'janë dashuru të arrin atë deri në atë maksimum. Prit atyre si kanë dalë flutra aty thot baby. Nuk kanë arrit deri aty Jemi atë që herë. bëjnë bebin. Bebin do ta bëjë si Luizja, ato kur dalin jashtë do ta bëjnë bebin.